Nejemi në kushtet e humbjes së mandatit kryetarit të bashkisë i marrë. Më shumë se 13 muaj pasi e shpalli kryetar të zgjedhur të Imarës Fredi Belerin, mandat që nuk e ushtroi asnjë ditë, kryekomisioneri i zgjedhjeve Ilirian Celibashi shpalli pavlefshmërinë e tij, duke i hapur rrugë kështu zgjedhjeve të reja për kryebashkiak. Tashmë i dënuar me vendim të formës së prerë për blerje votash nga GJKK, Fredi Beleri u lejua të marrë pjesë vetë në seancë, ndërsa u soll i lidhur me pranga me njërin prej oficerëve të policisë që e shoqëroi në komisionin që ndror të zgjedhjeve, si çdo pamje të siguruar nga raport të vë tregojnë. Që s'mund të jetë më kryebashkiaki i Imarës, Beleri e kishte të qartë që prej fillimit. Dikush do të nxjerrë gështënjën nga zjarri në duart e komisionit ndror të zgjedhjeve. Si që erdha sot këtu, mund të shavajt dyorën i madhe të shabetuar. Vullnet politik ishte sot. Unë duhet të betohem dhe të më shkarkoj. Ashtu si shtojtë ligi dhe kushtetuta. Jam i qartë dhe unë që mandatim si kryetari bashkisë i marrë kam baruar. Unë u flash se këta do i bëjnë rrugë. Lishmëria e procedurës të ndjekur u kundërshtua nga përfaqësuesit ligjor të Belerit, të cilët kërkuan shkarkim nga ana e kryeministrit, ndërsa Celibashi i thanë që s'ka kompetencë. Procedura e ndjekur nga ana e KQZ-s është konfuze, rezulton që nuk ka qartësi në lidhje me dispozitat procedurale që kanë dhënë lëvizje KQZ. Nuk është kjo një patate e nxehtë cilën duan t'i kalojnë KQZ-s të mos merren. Në këtë rast, majoranca Partia Socialiste duhet vërë fytyrën, ta shkarkoj ose t'i heqë mandatin Fred Beleri. Kanë ngut që t'bëjnë zgjedhjet në bashkinë i marrë, apo majoranca ka patur një vullnet edhe dëshirë të fshehur që mandatin ose ndërprerjen e mandatit Fred Beleri ditën e djeshme t'ia bënte dhuratë për 60 vjetor kryeministrit Edi Rama, unë këtë nuk e di, nuk e ndaj dot. Në qoftë se zoti Beleri do të bëjë betime dhe do të filluar ushtrimin e detyrës, atëherë mundet që kryeministri ta shkarkonte. Një përdorim të KQZ-s nga Rama për të mbyllur një proces politik e shuajti kreu i PBD-një Vangjil Dule, ndërsa për kryeministrin kishte një mesazh. Cilin do nga qytetarët e regjistruar si zgjedhës në bashkinë e Himarës, që të zgjedh Partia Bashkimi për të Drejtat e Njeriut dhe koalicioni opozitar për të kandiduar, do të jetë fitues ndaj çdo kandidati dhe ndaj vetë Zotit Rama. Dule paralajmëroi se Beleri dhe avokatët e tij do të ndjekin çdo procedurë për të avijuar më tej betejën ligjore, teksa vendimi i Celibashit mund të apelohet në Komisionin e Ankesave dhe Sanksione brenda 30 ditësh.